Kryeministri Rama doli sot në një konferencë urgjente për shtyp për të folur për situatën në veri të Kosovës. Ai thotë se Kosova ndodhet në një situatë alarmante dhe për këtë ai ka dorëzuar presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz një draft propozim për formimin e asociacionit, duke e konsideruar atë si nyjen gordiane mes Kosovës dhe Serbisë pa pyetur fare kryeministrin Albin Kurti. Rama thekson se nga kjo situatë më e humbur është Kosova dhe dënon qëndrimin e deritanishëm të qeverisë Albin Kurtit sa i takon tensioneve në veri. E humbura e madhe është Kosova, Serbia po bën atë që ka bërë edhe herë të tjera. Kosova po bën diçka që s'ka bërë kur më parë dhe po fajsohet nga të gjitha leatët strategjik të kombit shqiptar. Në kushtet kur marrëdhëniet po marrin gjithnjë më shumë tona alternative dhe uroj lutem të mos ndodh, do të sanksionohet për qëndrimin e saj. Jam këtu për të ndarë një fakt të panjohur. Kam ditur me kohë që nyja gordiane e dialogut do ishte asociacioni dhe bindja ime është se asnjë nga palët nuk e do dhe do bëj çmos ta shtyj në pafundsi duke mbajtur hapur krizën. Besoj çdo ditë më shumë se krijimi i tij është çelësi për të hapur derën e afirmimit ndërkombëtar të Republikës së Kosovës, njohjes nga të gjithë dhe uljes së saj në forumet ndërkombëtare dhe njohjes me Serbin. Dje i kam përcjell presidentit Macron dhe kancelarit Scholz një draft të asociacionit për cilin kanë vënë dieni edhe presidentin e Komisionit Evropian dhe palën amerikane. Është një draft i punuar nga ekspertë nivelit më të lartë amerikan dhe europian prej kohësh, gjë që është bërë pikërisht në rast se do të vinte kjo ditë. Kjo ditë kur palët dhe në këtë rast për mua i pakuptueshëm është pozicioni i Kosovës, jo i Serbisë, palët nuk po merren dot vesh se kush do ta shkruajë këtë tekst. Natyrisht, ky është një dokument konfidencial i cili pa diskutim nuk pretendon të jetë zgjidhja ideale, por ju siguroj që është një dokument i nivelit më të lartë ndërkombëtar, që merr në konsiderat të gjitha arsyet për krijimin e asociacionit dhe patjetër se asociacioni është pjesë e organizimit të jetës në Republikën e Kosovës. Uroj dhe shpresoj që ky material të vlejë për të çuar në një tjetër nivel dialogun dhe të bëj palët që të flasin për gjëra konkrete dhe jo që të flasin me vete dhe për vete. Arsyeja pse ndaj sot është sepse situata po bëhet alarmante dhe unë nuk mund të qëndroj spektator duke parë Kosovën si të kurret në sytë atyre që e krijuan shtetin e Kosovës, thotë Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.